Shiu nuk po i ndal. Megjithatë, u vështirësoi orientimin zyrtarëve të PDK-s në Pej për të nisur fushatën. Përfundimisht, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, së bashku me kandidatën për kryetare të komunës së Pejës, Sabia Shala, vendosën të shkojnë tek bizneset e vogla në qendër të këtij qyteti. Shiu bë pengesë edhe një herë për kryetarin e partisë. Megjithatë, kur këtë takoi banorët e Istogut, shfrytëzoi rastin të kërkoi votën edhe për kandidatin e atjeshëm. Por nga libraria nuk dëshiroi të dalë duar that, kërkoi libër për fëmijët e tij. Këto tregoi se vet çfarë libra lexon. Po lexoj veç. Si më zhvillu ekonominë. E nga një biznes që shiste kapela me motive kombëtare, Veseli pati mesazh për lëvizjen dhe vendosje. I bëjmë bashka, shala se e lëtë, për dini kush se ja marëm, e kanë privatizu krejt për pejse. Përveç biznesmenve, me kandidatën për të parën e pejes, unë joftuan edhe qytetarët. Madje pati të atil, që unë gazulluen kuru përshëndetën me shalën, sa nuk ja lëshuan dorën, a fërsisht për një minut. Ja shë ju, bënë shako, bënë shako, bënë shako. Kaj kërë bështër në vjetë shë, në kam fanë mi që tu. Që ljoma o konë këtu. Ljoma, ha? Ljoma pas dhe arje kretë. Sa vjetë i kitë? 74. E vetë Shala u interesua për të rinjët e komunës. Studenta. E këmë përfundu. Cërë dojtë? Administrim biznesi. Pile kjo ka premtime për ata që kanë përfunduar studimet. Është arë momenti fundit, kur një i ri i pejes, mbredh rrugëve dhe në diplomë në gjepë që drejnë në shtëpi. Shala tha se do t'u amundsoj të rinjve që të kryejnë punë praktike me pagesë dhe me pas punësim në përmjet fundit për të rinjë. Me këtu pajtua dhe Veseli, i cili tha se kreativiteti kandidatës ka bërë që ajo të jetë në balë të garës për kryetare të pejes. Femrat, duke mos bërë atë diskriminimi pozitiv, kanë edhe një mundësi e cila onë dishmeria e sensitiviteti cilin dhe lidhet me transparencen. Mund të bëjmë punën edhe ma mirë si sa vetë meshkujt. Kur dollën jashtë, Veseli respektin dhe i shalës e vazhdoj në vepër, duke kujdesur që kandidatës të janë baj qadrën.